Gazetari italian Sigfrido Ranuci, drejtori i emisionit investigativ Report në Rai 3, ka shkaktuar një val të madhe reagimesh pas emisionit për marrëveshjen e emigrantëve mes Italisë dhe Shqipërisë, për rolin e sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave dhe vllajt e Edi Ramës në drogën e Xhibrakës. Gjatë një emisioni televiziv ku ishte i ftuar, gazetari ka treguar një histori të pazakont lidhur me Shqipërinë. Ai tha se 4 vite më parë ka shfëtuar një shqiptar nga vdekja, i cili ishte paguar për ta vrarë. Gazetari tha se shqiptari i quajtur Ardian ishte përplasur me motor dhe kishte thyer noflën dhe prerë një arterie e cila mund t'i shkaktonte vdekje brenda pak minutave nëse nuk do të ndërpritej gjakderdhja. I kam qepur plagën, kishte një arterie femorale të prerë dhe do të kishte vdekur për 20 minuta. Kushdo që është motociklist, siç ishte baba im, e di se në atë çast ka shumë pak minuta për të ndërhyrë dhe për të ndaluar gjakderdhjen. Gjë që u përpoqa ta bëja më një herë. Ishte një djalë shqiptar, trafikant droge. Vite më vonë zbulova se e kishin dërguar të më vriste, prandaj përfundova në ruajtje. Ka sakrifica për mua. Dua të falenderoj shtetin sepse më lejoi të vazhdoj lirisht të bëj punën time, tha gazetari. Pak muaj më vonë gazetari mësoi se shqiptari ishte paguar nga një grup kriminal për ta vrarë atë, dhe prej asaj kohe, pra nga viti 2020, gazetari shoqërohet me eskort policie.